Përshëndet të ndëruar shikues, në fokus të këtij edicioni kemi çështjen e dinarit, marrëveshjen e Brukselit dhe aneksin e saj në një vjetorin e dakordimit dhe lajme dhe ngjarje të ditës në vend dhe jashtë. Po ashtu do të kemi edhe bashkëbisedues në studio, ndërsa nisim tani me radhë. Presidenti Javjosa Osmani deklaroi se çështja e dinarit serb në Kosovë duhet të zgjidhet me urgjencë dhe se tashmë ekziston pajtueshmëri për një pjesë të propozimit amerikan për këtë çështje. Presidenti Osmani, duke komentuar edhe marrëveshjen e orit, deklaroi se nuk ka pasur balans e as zbatim paralel të kësaj marrëveshje dhe aneksit të orit. Dhe që ka presin nga këtë takim dhe ju si garantuje se e mardënje me Kosovë shupa, që që referuar që të esku barë gjatë vizitës në Kosovë. Që shkini me bindë kreministrin për të gjithë një zgjidhje për qështën e dinare, sepse a i tha se kreministrin Kurti nuk po pajtua me ato që e kështë e kërkuar. Deri tani, ka pajtim për një pjesë të propozimit nga ajo që jam informuar deri tani, dhe nuk ka pajtim për një pjesë tjetër të propozimit. Pra është shumë pozitive që komuniteti ndërkombëtar në krye me SBA-t pajtohen që mos të ketë qarkullim të dinarit më në Kosovë. Dhe edhe me ndihmën e tyre kemi arritur që tashetutje edhe ato dërgesa edhe ajo ndihmë financiare që vjen nga Serbia, pra tashetutje të arrijë në euro dhe jo në dinar. Dhe kjo mendoj që e zgjidh një pjesë të madhe të problemit me të cilin jemi ballafaquar në të kaluarën, sepse çështja ka qenë si të zbatohet neni 11 i kushtetutës që kërkon që në Kosovë të ketë vetëm një valutë, dhe ajo është euroja. E pra, tash me ndihmën e SBA-ve e kemi arritur këtë gjë, ashtu siç kam deklaruar edhe më herët, për zbatimin e plot të kushtetutës jo vetëm në letër, por edhe në praktikë, neve na duhen aleatet në krah. Tani pjesa e dytë, për të cilën akoma nuk ka pajtim, por un jam shpres plot që edhe tek ajo pikë do të arrim shumë shpejt, është si duhet të sigurohemi që çdo ndihmë financiare që vjen nga Serbia mos të shkojë në duart e personave që kanë abuzuar, që janë korruptuar dhe i kanë marrë parat, kinse në emër të qytetarëve, por i kanë shfrytzuar për korrupsion e për krim të organizuar. Dhe për atë pjesë është ende duke u hartuar një plan që do të involvojë institucionet e Republikës së Kosovës, përfshi edhe ato ligjzbatuese dhe përkundër sfidave, un jam e bindur që për këtë çështje jo vetëm që do të arrihet, por është e domosdoshme të arrihet pajtim. Dhe një pajtim, po më mira do të ishte sikur të arrihej në Bruksel, sepse është ju e that nesër takimi. Pra do të ishte e mirë se ardhur që ky pajtim të arrihej në Bruksel, dhe në qoftë se jo në Bruksel, atëherë është urgjente që kjo çështje të zgjidhet, sepse jo vetëm që zgjidhet dhe ju ndihmon qytetarëve që të tejkalojnë disa prej sfidave me cilat ballafaqohen, por në të njëjtën kohë të jemi shumë të sinqertë, Kosova ka probleme shumë më të mëdha. Unë mendoj që mjafton që të lexohet marrëveshja dhe po ashtu aneksi i Ohrit, dhe të shiqohen veprimet e palëve në teren për të ardhur tek një përfundim komplet objektiv, që në këtë rast besoj nuk është vetëm i imi, por i secilit njeri që e lexon atë marrëveshje dhe atë aneks me objektivitet dhe i shiqon edhe veprimet e palëve me objektivitet. Serbia ka shkelur me 10 herë këtë marrëveshje, e cila qartë i kërkon që mos ta shkel integritetin territorial të Kosovës, që ta njeh subjektivitetin ndërkombëtar dhe parimin e barazisë së palëve. Përfaqësues i lartë i Bashkimit Evropian për politikë të jashtme dhe siguri Josep Borrell në një vjetorin e marrëveshjes së Ohrit deklaroi se përkundër mbështetjes nga Brukseli, Kosova dhe Serbia kanë arritur progres të kufizuar në zbatimin e saj, ndërsa bëri të ditur se do të kenë trysni ndaj të dy palëve për të ecur përpara drejt zbatimit të kësaj marrëveshje. Today is the first anniversary of the Ohrid Agreement. Sot është një vjetor i marrëveshjes së Ohrit. Koha po ecën dhe tashmë është bërë një vit që kur kemi arritur marrëveshjen ndërmjet Kosovës dhe Serbisë me qëllim që të ecim drejt normalizimit.
Fatkeqësisht, përkundër përkrahjes së fuqishme të BE-së dhe të bashkësisë ndërkombëtare, Serbia dhe Kosova kanë arritur një përparim shumë të kufizuar. Do të ketë së shpejti një takim të ri ndërmjet kryenegociatorëve këtu në Bruxelles, por më vjen shumë keq që kjo marrëveshje që ishte shumë e vështirë të arrihej nuk është zbatuar. Ne do të vazhdojmë të bëjmë trysni mbi të dy apalit me qëllim që ecim përpara. Por një vit pas zbatimit nuk është bërë ashtu siç kam pritur se do të jetë. Implementation has not been very much what I expected to be. Qeverisë së Kosovës i mungon vullneti politik për përparim në integrimet europiane të vendit. Kabineti ka aplikuar për antarësim në Këshillën e Evropës dhe në BE, por hapat e nevojshëm për përparim në këto aplikacione nuk janë bërë, tha raportuesja e Parlamentit Evropian për Kosovën Viola von Kramon. Ajo vazhdoi duke thënë se qeveria Kosovës aktualisht nuk po lehtëson as pak jetën qytetarëve, por po dërgon sinjale shumë të përzira. Ajo ka komentuar edhe vendimin e Bankës Qendrore të Republikës Kosovës që transakcionet me parat të gatshme duhet të jenë në euro që nga një shkurti. Kosova si shtetë sovran ka të drejtë të vendosë se cilën valut do të përdorë, por mënyra se si u përpoq të zbaton të atë vendim është problematik, komentoi Viola von Kramon. Kryeministri i Shqipërisë Edi Rama deklaroi se zbatimi marrëveshjes dhe i aneksit të dakorduar mes Kosovës dhe Serbisë është rëndësishme për ruajtjen e sigurisë, stabilitetit dhe paqes në Ballkanin Perëndimor. Ai shkroi sot në rrjetin social X se nuk mjafton vetëm njohja e marrëveshjes, që është ligjërisht e detyrueshme. Për të siguruar progres, marrëveshja dhe aneksi zbatimit duhet të përfshihen zyrtarisht si pjesë përbërse e proceseve përkatëse të antarësimit të Kosovës dhe Serbisë në Bashkimin Evropian. Çdo vonesë për ta bërë këtë, vetëm e forcon status quo-n, thot Rama, duke theksuar se status quo-ja në lidhje me këtë çështje strategjike për fqinësi paqësore të BEGA-të dhe Europiane në mes të Evropës nuk i shërben sigurisë së vetë Evropës. Rama e bëri këtë koment duke kujtuar takimin e Këshillit të Evropës më 21 mars. Por çfarë pritet të ndodhë nesër në takimin e kryenegociatorëve të Kosovës dhe Serbisë në Bruxelles? Një vit nga marrëveshja e Orit, çka u zbatua e çka jo? A pati qasje të pabalancuar të BE-së ndaj palëve për të zbatuar këtë marrëveshje? Për këto dhe çështje të tjera që ndërlidhen me dialogun dhe integrimet euroatlantike të Kosovës, flasim me njohësin e integrimeve europiane dhe njohësin e marrëdhënieve ndërkombëtare Shqiprim Pula. Mirëseardhë në studion tonë, Pula. Mirësiu Gjef, faleminderit për ftesën. Do ta nisim këtë bisedë me lajmin që edhe sot presidenti i Kosovës, Josa Osmani, se tashmë ekziston një pajtueshmëri sa i përket zbatimit të zbatimit të rregullorës së BÇK-s për transferet e parave. Ajo thotë se është arritur dakordsi me një propozim të amerikanëve, të zyrtarit të lartë amerikan i cili ditë më parë i prezantoi qeverisë së Kosovës se si të zbatohet kjo marrëveshje. Si e vlersoni këtë hap? Duket se ka një hap pozitiv drejt gjetjes së zgjidhjes së kësaj çështje problematike. Së pari duhet kuptuar që vendimmarrja e Bankës Qendrore të Kosovës është vendimmarrje autonome, që linë nga përgjithësitë e saj kushtetuese dhe ligjore, si një institucion i pavarur, si një regulator nacional, pra nuk ka qenë vendim politik, prandaj dhe në këtë kuptim, nuk do duhet që fare të përfshihej politika për trajtim të kësaj teme. Jemi koshient të gjitha këtyre takimeve me trysni, karshi politikës për të ashqyrtu vendimarin e Bankës Qendrore të Kosovës, e që e konsideroj jashtëzakonisht gabim, nga kushdo që vije dhe insiston, sepse nuk ka qenë politika ajo e cila ka marrë këtë vendimarje për ta jetësuar rregullorën e saj në fund vitin që lan pas me efekt nga një shkurti i këtij viti. Pra në këtë kuptim, çdo involvim i politikës është i gabuar, por atë çfarë emisarët por jo vetëm, e kanë bërë edhe ambasadorët që i kemi të akredituar në Prishtinë, të njëjtën gjë kanë bërë, me vrap u janë drejtuar dyerve të kryeministrisë dhe prezidencës për të kërkuar sqarime për një vendimarrje të një regulatori nacional, siç është BÇK-ja e cila
në përgjithësi të saj ka rregullimin e tregut financiar dhe bankar. Prandaj këtu qëndron dhe absurditeti i llojit vet, pse duhet të kërkohet prej politikës sqarime, pse duhet të kërkohet prej politikës ndërhyrje në vendimarrjen krejtësisht të ligjshme dhe autonome të një organi kushtetues siç është BÇK-ja. Por nuk po e konteston askush vendimin si të tillë nga Banka Qendrore e Kosovës, mirë po mënyra se si nisi zbatimi i shpejt pa një fushat vetëdijsuese paraprake, e cila i ka prekur komunitetin serb në këtë rast, të cilët e kanë përdorur deri më tani dinarin. Ky është shqetësimi kryesor i SHBA-s dhe Bashkimit Evropian. Nëse është kështu, atëherë do duhet që të trokisni derën e BÇK-s, të merreshin me menaxhmentin e BÇK-s dhe jo me politikën, sepse, siç e thash, për aq sa guvernatori, zëvendës-guvernatore dhe të tjerët të involvuar në draftimin dhe në vendimarrjen për këtë rregullore, e që unë t'ju them drejtën me 30 janar për herë të parë, në një prej televizioneve e kam komentuar dhe kam thënë kështu, kësaj rregullore i ka mungu vetëm komponenta e informimit. Pjesa tjetër përmbajtësore ka qenë rregull çdo gjë. Ajo që BÇK-ja është dashur të parashë dhe që fatkeqësisht sot jemi në një situatë si rezultat i mungesës së komponentës së informimit, sepse jo të gjithë qytetarët e Kosovës, pra ata të pakicës serbe që jetojnë në Kosovë, ndjekin televizionet tona. Dhe natyrisht që ata kanë mund të jenë para një situate me një efekt të jetësimit të asaj rregullore duke mos qenë të njoftuar dhe që do duhej që BÇK-ja në fund vitin që lan pas momentin kur ka marrë vendimin me efekt nga një shkurti ta lente me efekt nga një marsi në mënyrë që të jepte kohë vetvetes pra strukturave, njësive, departamenteve mbrenda që të nisin një fushat informuese ekskluzivisht për pakicën serbe. Të njëjtën gjë siç e kanë bërë institucionet përkatëse, përgjegjëse të shtetit të Kosovës, kur kishim fushatën informuese dhe edukuese për çështjen e lirisë së qarkullimit drejt zonës Schengen. Pra, do duhej pak a shumë të ndodhte e njëjta gjë, sepse juve dini që shumë qytetarë të Kosovës se nuk kanë pas më herët mundësin të udhtonin drejt zonës Schengen, ishin të panjoftuar mbi të drejta dhe detyrimet e tyre që i kanë momentin kur udhtojnë drejt shteteve anëtare të zonës Schengen dhe u bën një fushat. U informuan besa dhe disa të tjerë dhe u edukuan gjithandej Kosovës. E njëjta gjë, pra po e marr këtë si shembull referues, e njëjta gjë do të mund të ishte edhe nga ana e BÇK-s me fokus gjithë ato lokalitete ku jetojnë pakica serbe për të informuar me efektet e asaj rregullore. Paçka duhet thënë që në asnjë dispozitë asaj rregullore që të gjithë e thonë që është në frymën kushtetuese dhe ligjore, nuk përmendet ndalesa e posedimit të dinarit në këtë rast. Ashtu siç nuk përmendet ndalesa e asnjë monedhe tjetër. Nuk përmendet, po dihet që në Kosovë vetëm dinari është përdorur nga serbët si monedhë dhe euro. Jo, ne mund të kemi edhe dollar, mund të kemi edhe funta, mund të kemi edhe franga. Por nuk janë përdorur. Nuk mund të shfrytëzojmë. Nuk është janë përdorur në masë këto monedha tjera. Prandaj po them që do të kishte qenë shumë e shëndosh që të niste një fushat informimi në mënyrë që të mos kishte një reagim dhe reagimi fatkeqësisht ishte në përmasa histerie, sepse asgjë e keqe nuk ndodhet për pakicën serbe nëse edhe pakica serbe i nënrenditet ashtu si që janë nënrenditur të gjithë qytetarët e Kosovës pa dallim etnie monedhës euro, sepse juve dini që edhe monedha euro nuk është monedhë kombëtare e Kosovës, por jemi shfrytëzues ashtu siç e shfrytëzojnë edhe të tjerët këtë monedhë. Prandaj për aq kohë sa ne e kemi monedhë zyrtare të dhënë nga vet Unioni Evropian në 2003-ën, pra na është bënë përjashtim kur i është dhënë Kosovës dhe Malit të Zi në atë periudhë kohore, atëherë pse do duhet të kishte kaq histeri, kaq një vendimarrje kaq kushtetuese dhe kaq ligjore nga ana e një rregullatori nacional. Bashkimi Evropian tentoi që ta zgjidh këtë problem në Bruksel, në takimin paraprak, atje ishte guvernatori i Bankës Qendrore të Kosovës, qeveria nuk pranoi fillimisht ta dërgoj kryenegociatorin atje,
Megjithatë nuk arrit kurfar marrëveshje. Nesër është caktuar një takim në cilin do të diskutohet pikërisht për çështjen e dinarit. Çfarë prisni nga ky takim? Nëse qëndron si e vërtet që pik diskutimi do të jetë çështja e dinarit, e mendoj se është gabim. E mendoj se është gabim përfshirja e qeverisë, në këtë rast e krye negociatorit, i cili është person politik, dhe që nuk ka të bëjë me një vendimarje politike. Ajo çfarë do ta konsideroja të rrugës për hir të kurtuazisë diplomatike është që nesër në takim të jetë sërish guvernatori me ekipin e tij dhe të bisedonin modalitetet rreth jetësimit në rrugë sa më të shëndosha, duke e shmangur çdo lloj frige nga pakica serbe. Por nga informacionet që kemi, nuk është pakica serbe ajo e cila ka këtë frigë. Është formacioni politik serb-skalista me kërkesë të Beogradit, ata të cilët kanë insistuar për këtë temë, madje juve dini që para pak kohësh, pak javë ka nga sot që po flasim, kanë organizuar dhe mbajtur edhe një tubim në pjesën veriore të Mitrovicës dhe ishin pikërisht këta, të cilët transmetuan një porosi të Beogradit në brenda territorit të Kosovës, duke shprehur pakënaqësi, gjoja se do t'i dëmtoj dhe do t'i pamundësoj që qytetarët e pakicës serbe të kenë mundësi të bëjnë pagesa dhe shërbime me dinarin. Pra, në këtë kuptim duhet thënë hapur, drejt dhe sakt. Në këtë fush të minuar, të cilët po e minojnë, janë formacioni politik serbskalista, e cila në çdo rrethon mundohet që ta t'i bëjë rezistencë vendimarjes të shtetit të Kosovës, të institucioneve të saj, për çtri autoritetin, për çtri suverenitetin. Mos harroni edhe një gjë. Paraja, përkundër që nuk është e jona, se nuk është para kombëtare, tregon edhe suverenitetin politik të vendit. Ju e dini që mjaft shtetë anëtare të Unionit Evropian nuk i janë bashkangjitur eurozonës. Kanë refuzuar, kanë rezistuar çdo lloj trysnie nga Brukseli zyrtar për ta ndruar dhe për ta zëvendësuar paranë e tyre kombëtare me monedhën euro. Pse ndodh kjo? Sepse ka një mishërim mes identitetit kombëtar dhe suverenitetit politik që shtetet anëtare tregojnë. Dhe sot, kur ne e kemi këtë para në dispozicion tonin, kur ne e shfrytëzojmë këtë, atëherë pse kjo mos të shtrihet gjithandej Republikës, cili është problemi që të gjithë qytetarët pa dallimet nje ta pranojnë dhe ta pranojnë si të tyre për çdo lloj pagese, çdo lloj shërbimi që bëjmë, sikur ne në Prishtinë, si atje në Veri, si atje në, le të themi, në Dragash, në Junik, në Kamenicë, ku do të qoftë, në cilin do të cep të Kosovës do duhet të ishte e njëjtë për gjithë. Dhe prap, po dalim të ajo që kjo regulore është e pranueshme faktikisht nga të gjithë. Megjithatë, mënyra e zbatimit ka qenë diskutabile për bashkësinë ndërkombëtare dhe tani po synohet që të arrihet një zgjidhje sa më parë. Dhe e tha dhe presidenti Osmani sot që kjo çështje është urgjente dhe duket se kjo urgjencë është shfaqur edhe pas presionit të Shtetit Bashkuar të Amerikës pas vizitës të dërguarit të SBA-s për Ballkanin Escobar, i cili ishte mjaft i ashpër sa i përket mos dëgjimit të këshillave të SBA-s në lidhje me zbatimin e kësaj rregullore. Nëse themi dhe nëse e pranojmë se ajo rregullore është brenda frymës kushtetuese, është brenda frymës ligjore të Bankës Qendrore të Kosovës, ka respektuar një procedurë vendimarrëse ashtu siç e kërkon ligji, është hipokrizi të thuhet për këtë pjesë të territorit të mos zbatohet. Banka Qendrore e Kosovës nuk ka nxjerrë një rregullore e cila e definon territorin e Kosovës. Nuk ka nxjerrë një rregullore e cila duhet të jetësohet nga një pjesë e qytetarëve dhe nga një pjesë jo. Pra, ajo rregullore ka për efekt gjithë qytetarët të Kosovës. Ajo rregullore ka për efekt shtrirje në gjithë Republikën e Kosovës. Dhe gjithë ata, çfarë do të qoftë qëllimi i tyre, që thonë se rregullorja është në rregull në përmbajtje, por nuk duhet jetësuar në këtë pjesë të territorit, asgjë tjetër përpos hipokrizisë që tregojnë. Prandaj duhet të jemi të kujdesshëm dhe të themi,
Nëse rregulloria ka mangësi ligjore, është kundër frymës kushtetuese, themi hajde ta rishqyrtojmë dhe ta ndryshojmë. Në të njëjtën procedurë siç e kemi aprovuar si BÇK. Por nëse themi që çdo gjë është në rregull brenda frymës kushtetuese, brenda frymës ligjore, ashtu siç e përcakton përgjegjësitë e Bankës Qendrore të Kosovës, atëherë pse duhet refuzuar jetësimi i saj në një pjesë të territorit, siç është pjesa veriore, kryesisht. Pra këtu ka një djallëzi të llojit vet nga gjithë ata që nuk e duan mjaftueshëm shtrirjen e autoritetit shtetëror në gjithë territorin. Autoriteti shtetëror nuk e do SBA shtrirjen e autoritetit në gjithë territorin e Kosovës? Nuk po them se nuk e don ata, por duke bërë kërkesa për të evituar jetësimin e kësaj rregullore në pjesën veriore të Kosovës, i japin mundësi pakicës sërbe, në këtë rast i japin mundësi formacionit politik sërbskalista, që të rrisë rezistencën e saj, karçi vendimarjes në një institucioni qendror, si që është Banka Qendrore. Dhe çfarë bën? Loja ishte që ti lehet, popli të thotë patati janë nxehtë, qeverisë Republikës Kosovës, e që në fakt, kjo vendimare nuk ishte e qeverisë, që në fakt, nuk ishte as e prezidencës. Prandaj, pse duhet që edhe kryeministria, edhe prezidenti i shtetit, pra si institucione, të përfshihen në një vendimare që është puro profesionale, autonome e një organi regulator si që është Banka Qendrore e Kosovës. Por që natyrisht ne pondodhemi para situatave kur spektri politik në Kosovë, pozitë dhe opozitë, nuk po tregojnë përbashkim, nuk po tregojnë unitet për t'i dhënë fuqi dhe për t'i dhënë madje edhe moral vendimarrjeve të shëndetshme të institucioneve të pavarura. Sepse po t'ishte, më lejoni ta thekse edhe këtë gjë, po t'ishte që opozita të kishte qëndrime politike zyrtare partijake, pra se cila veç e veç, t'i dilte në përkrahje absolute vendimarrjes së BÇK-s, në anën tjetër dhe pozita, situata do të shifej ndryshe, rrethana do të lexoheshin ndryshe, por që tani kjo patatja e nxehtë po i takon qeverisë, ndërkaq që nuk ishte vendimarrje tyre, në anën tjetër mungon një përkraje fuqishme partijake politike e spektrit opozitar dhe pastaj ndërkombëtare gjen mjaftueshëm hapësirë për të ndërhyrë. Po zoti Pula, po ndonjëherë nuk është më e rëndësishme ruajtja e marrëdhënieve me partnerin kryesor strategjik të Kosovës që është SBA-ja sesa kozgjatja e zbatimit të një vendimi qoftë edhe ky i BÇK-s për dinarin? Tashmë po shifët që institucionet përkatëse kanë pranuar që tjetë tem diskutimi në takimet edhe me ambasadorët e Quintit, edhe me ata të ardhur, edhe me ata emisarët, dhe natyrisht që për epilog pritet për t'u parë, por unë në vlerësimet e mia, duke njoftë edhe rrethanat nga letemi nga syri vrojtuesi i Brukselit, unë shof që është bërë një gabim i madh që institucionet tona politike kanë pranuar të trajtojnë këtë temë si temë politike. Kjo është dashur të refuzohet në mënyrë kategorike dhe trajtimi i kësaj teme të bëhet ekskluzivisht nga organit që e kanë nxjerrë këtë rregullore dhe me efektet që ajo prodhon. Po e them edhe një herë, efekti i saj është dashur të shifet për gjithë qytetarët dhe për gjithë territorin, jo për pjesë të caktuara. Si e komentoni deklaratën e të dërguarit të SBA-s Gabriel Escobar, i cili tha se kanë problem komunikimi me qeverinë kurti, madje ai tha se të njëjtin probleme kanë edhe Bashkimi Evropian me kurtin, edhe NATO-ja, madje edhe shtetet fqinje, përmendi Maqedoninë dhe Shqipërinë. Ky deklarim së pari del për te i kornizës të përgjegjësive tija diplomatike. Së dyti, ky deklarim del për te i sjelljes e kurtuazisë që kërkohet në diplomaci. Së treti, nuk mund ta atakosh një qeveri e cila ka dal nga populli.
Nuk mund të thuash që kemi problem me X, Y personin, por nuk kemi problem me qytetarët e vendit. Kur dihet që qytetarët e këtij vendi kanë votuar atë person që sot drejton qeverinë, pra që është kryeministri Albin Kurti. Pra, nëse tenton që duke sulmuar Albin Kurtin do të zbe rolin e qeverisë, tërto razi ke sulmuar dhe vullnetin politik të qytetarëve të vendit të cilët e kanë votu. Prandaj, në këtë kuptim, unë mendoj se ai ka bën një lapsus në gjykimin e ti, duke mos dashur të lëshohëm në prapavijat që mund kenë ato deklarime, sepse një deklarim të tillë ne nuk e pam të deklaruar nga goja e tij, ta zëm për presidentin serb Vučić, i cili ka mbështetur grupin paraqitësor serb në agresionin ushtarak të 24 shtatorit. Ne nuk kemi parë një gjë të tillë nga ky emisar apo dhe të tjerët, duke kritikuar prezencën e krerëve të shtetit sërb më 9 janar në Banjaluk nga një grumbullim me një paradë ushtarake dhe policore atje për të kremtu letemi ditën e tyre si Sërbska Republika në Bosnë e Hercegovinë. Dhe nëse në këtë vështrim ndaj dikujt je letemi heshtur dhe ndaj dikujt je shumë agresiv në deklarime, kjo të regon që qasja ndaj palve në dialog nuk është e barabartë dhe naturisht që trysnia më pas mund tjetë e formave të ndryshme dhe gjithmonë ai që pësën është ai që është më i vogli dhe më i dobti si që jemi ne. Mirë, Zoti Pula, pas një bloku të shkurtër marketingu, do të rikthehemi të vazhdojmë bisedën për marrëveshjen e orit i ka bërë një vjetë, sot shojmë se çfarë është zbatuar deri më tani e çfarë jo. Ndjekim një blok të shkurtër marketingu dhe kthehemi shumë shpejt në studio. Jemi rikthyer në studio për të vazhduar bisedën me Shqiprin Pulën, njohës i marrëdhënieve ndërkombëtare. Zoti Pula, do të flasim tani, siç thashë më herët, për një vjetorin e dakordimit të marrëveshjes së orit për zbatimin asaj marrëveshjes bazike të Brukselit. Ku jemi një vit pas? Çfarë u zbatua e çfarë jo? Në fakt, duhet të thënë që nuk ka marrëveshje. Ajo çfarë krejt ka qenë një deklarim, si gatishmëri për të lidhur marrëveshje me Serbinë. Dhe në kontekstin juridik dhe diplomatik, deklarimet nuk prodhojnë ndonjë efekt për palët për të mveshur me përgjegjësi për të jetuar, prandaj mbetet çdo gjë deklarative. Pavarësisht se disa quajnë marrëveshje, por le të mbetet nga Bashkimi Evropian është quajtur marrëveshje. Shiqo, ata e dinë fare mirë që ne kemi patur të nënshkruar me 19 prill të 2013-ës një marrëveshje ndërmjet dy qeverive, në atë kohë të përfaqësuara nga Ivica Dačić Dašim Thači. Më pas në korrekt të 2015-ës kemi pas të nënshkruar po ashtu një marrëveshje për parimet e përgjithshme dhe shikuar në historik të atyre dy marrëveshjeve, shohim qartazi që ka thelbësisht mangësi të jetësimit atyre marrëveshjeve. Tani, me 27 shkurt në Bruxelles dhe me 18 mars në ohër të Maqedonisë së Veriut, kishim dy momentume ku potencialisht mund të lidhej marrëveshje, por që si njëra dhe tjetra dështuan. Çfarë ka ndodhur ndërkohë është bojkotimi i zgjedhjeve në veri të vendit, e mbani mend me 23 prill të vitit që lan pas, refuzimi për t'i pranuar kryetarët e dalur nga zgjedhjet. Me 25-26 maj lëndimet e ushtarëve të NATO-s që ndodhen në pjesën veriore të Kosovës, përkatësisht të KFOR-it. Me 24 shtator që ndodhi agresioni ushtarak kundër kushtetueshmërisë dhe ligjshmërisë të Kosovës, integritetit territorial nga Serbia zyrtare përmes atyre grupeve paraqitësore, si thuaç e kanë goditur thellësisht të gjithë procesin politik. Edhe ashtu të goditur shumë herë. Ju e dini që nga 2011-a kur ka fillu ky dialog, Serbia asnjëherë në asnjë rrethon fushatën e saj kundër shtetësisë së Kosovës nuk e ka ndalu. Asnjëherë në asnjë rrethon fushatën e saj për të bërë pengesë për antarësimin e organizatave evropiane dhe ndërkombëtare nuk e ka ndalu. Pra,
Paralelisht, Serbia ka ndjek dy rrugë. Në njënën anë, ka tregu se po bisedoj me Kosovën e Bruxelles, në anën tjetër, destruktiviteti i saj nuk ka të ndalur. Pra, kemi pasur një mori pengjesash dhe në organizata, por edhe në prurje të njohjeve për shtetësinë e Kosovës, pikrisht nga lobimet që i ka bërë Serbia kundër Kosovës. Pra, në këtë kuptim, edhe këto dy momente, pra 27 shkurti i Bruxellit dhe 18 marsi i Ohrit, tregojnë qartazi që Serbia në asnjë rrethon nuk e ka dashur Kosovën si fqinj, nuk e ka dashur njohjen e ekzistencës politike dhe juridike të shtetit Kosovës, dhe shto faktin këtu që në 14 dhjetor të vitit që lan pas, kryeministja Brnabić dërgoi në Bruxell një shkresë ku i njoftoi autoritetet e Unionit Evropian, duke thënë se për ne nuk vlen asnjë radhë tjetra dhe nuk paraqesin asnjë përgjegjësi ligjore për implementim të tyre. Pra, e gjitha si njëra dhe tjetra kanë ra dhe këtu madje unë konsideroj që Unioni Evropian ka një dështim strategjik për sa i takon trysnisë kundrejt Serbisë zyrtare. Dhe në këtë kuptim, ne sot nëse duam t'ua bëjmë qepin evropianëve apo ndërkombëtarëve, mund të themi, nëse duam që për neve të kemi një vetkënaqje, mund ta pranojmë, por që realisht nuk ka marrëveshje dhe cila është konfirmuar edhe përmes letrës së Brnabićit. Po, zoti Pula, a ka gabuar qeveria e Kosovës që nuk ka insistuar në takimin e Ohrit që të ketë nënshkrim të kësaj marrëveshje? Nga deklaratat publike që kemi pa të kryeministit vendit, ne kemi pa deklarimin e tij ku thotë isha i gatshëm të nënshkruaj. Por nuk kuptimin kësht... që mos të dilet si vetëm këtë dakordim që pastaj të obligohet Kosova të zbatoj pjesën e saj? Marveshja është vullneti dy palve. Marveshja si vullneti dy palve duhet të nënshkruhet dhe duhet të mbikëqyret zbatimi i saj. Në veçanti, në këto relacione me Serbinë, duhet domosdoshmërisht tjetë edhe nënshkruar edhe garantuar për jetësimin e saj. Kryeministri vendit me atë deklarim vetëm ka bë të ditur që ka qenë i gatshëm ta nënshkruaj, por fuqia e tij nuk mund të dalë përtej për t'ia imponu vullnetin palës serbe për ta nënshkruar një dokument të tillë. Ashtu siç nuk e ka pas vullnetin dhe as mundësin për t'i bërë trysnisë Unionit Evropian për ta detyruar Serbinë ta nënshkruaj një gjë të tillë. Prandaj po them që këtu ka një dështim strategjik të Unionit Evropian për t'i bërë trysni Beogradit zyrtar që ta një ekzistencën e shtetit Kosovës duke nënshkruar marrëveshje ndërkombëtare, nëse janë ndërkombëtare. Sepse, shiqoni, edhe në doktrinën e së drejtë ndërkombëtare ka dy lloj marrëveshje që bëhen, të paktën. Janë marrëveshje të cilat bëhen ndërmjet qeverive dhe marrëveshje që bëhen ndërmjet shteteve, që një institucion shtetëror nënshkruan në emër të Republikës. Dhe ato aprovohen, miratohen edhe në kuvendet respektive. Por mund të jenë edhe marrëveshje të qeverive, për interesat të caktuara. Ashtu siç mund kemi edhe marrëveshje ndërshtetërore ndërmjet organeve kushtetuese, autoriteteve, agjensive të tjera. Por në të rast duhet ta them, madje duhet ta përsëris vetveten. Ne as nuk jemi Principata e Litështajnit, as nuk jemi Konfederata e Zvicrës, që të dakordohemi me Serbinë vetëm përmes deklaratave. Ne kemi një histori politike të përgjakshme, e cila kërkon një rehabilitim. Dhe ai rehabilitim ndodh vetëm atëherë kur kemi një marrëveshje të nënshkruar, një marrëveshje e cila garantohet përjetësim të saj, ndërkombëtarisht, dhe kur mundësohet edhe pajtimi i popujve, edhe ajo e mundësën edhe normalizimin e marrëdhënieve. Në të kundërtën, vetëm... Por, në këtë situatë që jemi, zoti Pula, nuk po shohim një bashkim evropian i cili insiston në nënshkrim të kësaj marrëveshje. Pasi që ndaj kujt? Ndaj nesh? Ndaj Serbisë. Po nuk po shohim. Për shkak se po konsideron që kjo ky dakordim, kjo marrëveshje tashmë është obliguese si për Kosovën ashtu edhe për Serbinë, nga zbatimi i saj varet procesi integrues në Bashkimin Evropian. Po e përsëris edhe një herë. Unioni Evropian, duke mos patur mekanizma, apo më mirë them, duke mos patur vullnet për t'i shfrytzuar mekanizmat imponues,
kundrejt Serbisë Zyrtare, nuk mund t'i kërkosh palës tonë që një anshëm të veprej. Marveshjet ndërkomtare kanë disa postulate që përcaktojnë që veprime duhet t'jen të dy anshme, që teksti duhet t'jen t'i unifikuar, që ajo duhet t'jet e garantuar, që ajo duhet njifet nga dy palët. Nuk mundesh që ta thuash ka një marveshje, ndërkat që njëra palë nuk veprën fare, ndërkat që palës tjetër i bën trysni që t'veprej një anshëm. Pra, kur krijon një marrëdhënie pune, punë dhënësi dhe punë marrësi, marrin disa të drejta dhe detyrime, në momentin kur nënshkruajnë një kontratë. Pra, edhe në këtë rast, palët nënshkruese, që potencialisht mund të kenë qenë Serbia dhe Kosova, të përfaqësuar nga krerët shtetëror, do duhet të nënshkrueshin për të marrë përgjegjësi. Unioni Europian, por edhe faktorët tjerë ndërkombëtar, do duhet të marrin përgjegjësi për të garantuar ecimin e saj. Kjo nuk ka ndodhur. Prandaj është e çuditshme, është absurditet, është hipokrizi nga kushdo qoftë ai që mendon se mund t'i bëhet trysni vetëm njerëz palë dhe palës tjetër jo. Dhe krejtësisht në fund, zoti Pula, në ditën kur Escobar ishte në Kosovë, kryeministri kërkoi që të zbatohet marrëveshja e gjykatës kushtetuese për dhënien e tokave të manastirit të Deçanit. Ky vendim u përshëndet nga SBA-ja si një kusht që ka qenë për antarësim të Kosovës në Këshillin e Evropës. Tani, si pas Escobarit, zyrtarit të lartë Amerikan, janë edhe, si shtot, edhe dy kushtet të tjera për pranim të Kosovës në Këshillin e Evropës, që është formimi asociacionit, por edhe një çështje ka të bëjë me shpronësimin e disa tokave në veritë Kosovës. A jeni optimist se Kosova do të antarësohet në Këshillin e Evropës pa përmbushjen e këtyre dy kritereve shtesë që u prezentuan tash së fundmi? Unë uroj që Gabriel Escobar, si emisar në këtë relacionin Kosovë-Serbi, të mos ketë devijuar nga përmbajtja e dokumentit të fund vitit të 2022-s, ku thuhet që palët do të vazhdojnë dialogun dhe do të përfundojnë me njohjen e ndërsjellët. Dhe unë uroj që ky emisar të mos devijoj në frymën e politikës jashtme amerikane dhe në këtë rast edhe të Senatit dhe Komisionit për politikë jashtme në Senatin Amerikan, ku ka hezitime përsa i takon jetësimit të detyrimeve nga dy vendet, pra në këtë rast nga Kosova dhe Serbia. Nëse ne, si pas Këshillit e Europës, si pas raporteve që ata i kanë përfundu në raport me Kosovë, në raport me përmbushjen e detyrimeve, pritet që vetëm raportet e tila të dërgohen për votim dhe të formalizohet antarësimi jonë atje. Nëse i njëti deklaron në emër të trysnis, atëherë unë mendoj se ai ka rëshqit nga rruga e duhur dhe nga rruga e drejt si alat i shtetit Kosovës. Ai, individualisht po e them. Pa e përfaqëson politikën jashtme amerikane, ndaj vendeve të Ballkanit. Ne kemi patur në të kaluarën edhe të tjerë, por që kanë rëshqitur nga kornizat mbi përgjegjësitë që kanë marrë. Dhe i kemi të njohur me emra dhe mbi emra, të cilët më pas janë angazhuar për interesat të qeverisë së Serbisë. Prandaj uroj që i njëjti të mos rrëshqas dhe të bëhet i radhës, sikur ata të mëparshmit, për të bë presion kundrejt Kosovës, sepse Kosova tashmë prej 2 vitesh, në maj bën sakt 2 vite nga aplikimi, në mos gabohem data 17 maj, kur kemi bë aplikimin, kemi përmbush detyrimet tona ligjore, politike, institucionale. Dhe raportet tregojnë që ne jemi gati për të marrë antarësimin dhe çdo lloj deklarimi, po e përsëris, çdo lloj deklarimi vetëm mund ta rëndoj procesin dhe mund ta forcoj, le të themi, atë pak luhatje të atyre shteteve anëtare të cilët duhet të votojnë. Prandaj do duhet ishte e kundërta që ti motivojnë edhe ato pak vende anëtare të cilat kanë patur luhatje tu aforcoj besimin për të dhënë votën pozitive, mënyrë që të jepet antarësimi i Kosovës në Këshillin e Evropës, e rrjedhimisht edhe në Gjykatën Evropiane për Drejtat Njeriut.
Le shpresojmë që Kosova pra gjatë këtij viti të jetë sa më parë antare e Këshillit të Evropës. Zoti Pula, falenderoj shumë që ishit në emisionin 21 drejt për drejt. Natsim, falenderit. Bisedua me njohësin e marrëdhënieve ndërkombëtare Shqiprim Pula, vazhdoni që ndroni me ne. Emisioni 21 drejt për drejt e vazhdoj me informacionet të tjera. Kryetari Komisionit të Pavarë të Medjave, Jeton Mehmeti, ka deklaruar se javën e kaluar kanë pranuar një letër shqetësuese nga Premier Liga, duke krijuar paqartësi për të drejtat e transmetimit të Premier Ligës në teritorin e Kosovës. Ndërka që antarja e KPM-s, Luljeta Aliu, tha se në bazë të marveshjes që Arena i ka dërguar tek KPM-ja, ekziston dyshimi se Arena ka mashtruar dhe nëse qëndron kjo, Arena nuk do të ketë mundësinë që të transmetoj më në Kosovë. Gjatë këtij takimi, pati një përplasje mes deputetit të LDK-s, Agim Veliu, dhe atij televizijës vetëvendosje, Besim Muzaqi. Kemi marrë një letër direkt nga Premier Liga, e cila shpresh shqetësimin se Premier Liga po transmetohet pa të drejtë nga tre operatorë të licensuar nga ana KPM-s, që janë Art Motion, Kujtesa dhe IPKO. Dhe në atë letër, Premier Liga na ka konfirmuar se të drejtën për tri sezona për të transmitimit e ligës për Kosovë, duke filluar nga sezona 2022-2023, Premier Liga ja ka dhenë dy entiteteve të pavarura, njëra prej tyre quhet Digital, dhe kjo ka të drejtën e transmitimit të Premier Ligës në Kosovë në gjuhën Shqipe, dhe tjetra quhet Arena, dhe kjo ka të drejtën e transmitimit të Premier Ligës për Kosovë në gjuhën Serbe. Thuhet se duhet të ekzistojë në marrëveshje të përgjithshme autorizimi, mirë po edhe autorizimi nga ana Premier Ligës. Ekziston dyshimi që të paktën nga ana Arenës, kjo ka qenë mashtrim. Për neve shumë rëndësi me po cilit dhe tjetë veprimi i juaj si KPM për bodh këti mashtrimi që ka bo këtë rast në raport me neve Art Motion me Arena Sportin kur ka mashtru që ka marrëveshje në faktë nuk ka pas njohuri Premier Liga për transmetimin e Premier Ligës në Kosovë. Kjo është mbledhja e katërt që ne bëjmë sulm ndaj një institucioni të pavarur, pra për disa mbledhje rresht edhe vetëm po sillemi në një pikë. Komisioni po sulmohet nga deputet, tash këtë duhet më thonë, e lëvizjes vetë dosje dhe po etiketohen, e po ju kërkohet llogari e përgjegjësi për një vendim të tyre në lidhje me përmbajtjen e një operatori kablor, po e them edhe njëherë, pa i dëgjuar argumentet juridike as procedurale, bele, qyshe thash edhe ma herë, ta po cilësohen edhe si bashkëpunëtorë Sërbise Vučićit. Jo, ti mos fol pa lidhje. Ti mos fol edhe mos ndërhyj, se unë deputeti Muzoqi, a ka mundësi me përfundim fjalën? Agim. Deputeti Muzoqi. Nuk jem, po unë edhe ti s'kem nevojë më mos. Po kanë mos ndërhyni. Mos ndërhyni. Jo. Deputet Muzoqi, a mundësh me përfundim fjalën? Po ndërhyn fjalë, a ka mundësi? Shka je ka thua? Deputet, deputet Muzoqi, a po mundësi me përfundu fjallën të vazhdojnë atyre? A po mundësi me më leju me kryu fjallën të deputet Veliu, le ta përfundon fjallën, pas ta i mundësh me morë. Ti nuk jaj që të të nuk, a ti je kanare që të të në përshë palinë? Përfundaj e fjallën të lutëm. Celsius. Këto ishin gjitha materialet e përgaditura për emisionin e sotëm 21 drejt për drejt. Ju falendroj që në ndoqët, miru pafshë.